Të nderuar antar dhe mbështetës të lidhjes demokratike të Kosovës, Dega për Zvicrën Lindore dhe në Zvicër. Të nderuara zonja Duarta Kica Xhelili, nënkryetare e lidhjes demokratike të Kosovës, njëherësh dhe deputete e Parlamentit të Republikës së Kosovës. Të nderuar i zoti Anton Quni, nënkryetar i LDK-s dhe deputet i Parlamentit të Republikës së Kosovës. I nderuari zoti Haliti, kryetari komunës Vitis. I nderuari deputet Zemaj, mirë se ardhe dhe juve gjithashtu. I nderuara zonja Jehon Lushaku Sadriu, nënkryetare e Lidhjes Demokratike të Kosovës, si dhe kryetare e Forumit të Gruas. Zonja dhe zotrin, bashkombas të dashur, mirë se ardhe të gjithve në këtë pasdite të bukur këtu në qytetin e Vintëturit, për të festuar të gjithë bashkarisht 16 vjetorin e shpalljes e pavarësisë e Republikës së Kosovës, manifestim ky që është organizuar nga Dega e LDK-s, konkretisht Dega Lindore në Zvicër. Ju faleminderit. Në vazhdim kam nderin që të ftoj kryetarin e Degës Lindore në Zvicër, zotin Ramadush Emini, për një fjalë përshëndetëse, si dhe për një fjalë rasti kushtuar 16 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Republikës. Dega Lindore, për të shënuar 16 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, ëndër shekullore e shqiptarëve. Të nderuar deputet e deputetet të Kuvendit të Kosovës, nënkryetari i LDK-s, deputeti i Kuvendit të Kosovës zotëri Anton Quni, nënkryetari i LDK-s, deputeti i Kuvendit të Kosovës zonja Duarta Kica Xhelili, sekretar për mërgat e kryetari komunës së Vitis zotëri Sokal Haliti, antari kryesisë së LDK-s e deputeti i Kuvendit të Kosovës zotëri Armen Zemaj, kryetarja e Forumit të Gruas zonja Jehona Lushaku Sadriu, kryetari i Forumit të Rinis zotëri Paros Guri, ish kryetar të LDK-s për Zvicër zotëri Hake Latifi, zotëri Arif Baftio, zotëri Ahmet Kusumi, po dhe dy kryetarët e dy degëve perëndimore dhe qendrore, zotëri Ibrahim Syla, zotëri Zeqir Gjukaj. Nderuar kryesia jonë e LDK-s, e degës lindore, e degës perëndimore, e degës qendrore, e jo antar të nderuar, musafer të nderuar, zonja dhe zotëri, mirë se keni ardhur. Të nderuar mërgimtar e musafer që sot kemi gjetur kohë të në bashkoni në festën e pavarësisë, kjo ditë kur kujtojmë gjeneratat e tëra që angazhuan për këtë ditë të madhe të cilën ne sot e gëzojmë, e ku siç dihet mërgata ka një rol të jashtëzakonshëm në gjithë fazat, si në lëvizje për liri e pavarësi, ashtu edhe në luftën çlirimtare e deri në pavarësinë e shtetit ndërtimit. Ditën më të madhe të shqiptarëve të Kosovës duhet ta kujtojmë njeriu në urtë, e vizionar, arkitektin e pavarësisë, themelusin dhe kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, presidentin historik Dr. Ibrahim Rugova. I cili u heqën në mënyrë briljante vendin drejt pavarësisë, dhe me punën e ti të madhe i hapi dyrt e Kosovës në të gjithë botën. Lavdije nderi qofshin bi Ibrahim Rugovën dhe gjithë bashkëpunëtorët e ti. Që në kushtet e rënda të okupimit arritën të mobilizojnë popullin e Kosovës për liri e pavarësi. Sot në këtë përvjetor të 16 të pavarësisë së Kosovës, kujtojmë të gjithë ata që ranë në altarin e lirisë, si dhe gjithë aktivitetet e veprimtarët për punën dhe sakrificën jetësore për arritjen e idealit të madhë të pavarësisë së Kosovës. Të nderuar dhe të praneshëm, sot duat të shfrytëzojmë këtë takim madhështor që t'ju drejtojmë juve e dashur mërgat, vitin që lam pas ishte vit i angazhimit të madhë të LDK-s në mërgat, e sidomos në Zvicër ku bashk me ekipin politik për mërgatën, punuam fort që mërgata jonë të jetë e bashkuar rreth LDK-s, andaj për të arritur këtë objektiv, themeluam për herë të parë Degën Lindore të LDK-s në Zvicër, e cila me gjithë potencialin e vetë, po punon dhe do të punoj për rritjen e fitoret e LDK-s, sepse vetëm me programin e LDK-s e forcojmë shtetin e Kosovës.
Fillimisht po fillojmë me përshëndetjen për kryetarin e degës Ramadu Shemini, faleminderit për punën e palëshme, faleminderit për përkushtimin dhe besimin e vazhdueshëm. Nën kryetar Quni, kryetari komunës Vitis zoti Haliti, deputat Zemaj, kryetare e forumit të gruas të DKS Jehona Lushaku Sadrio, kryetari forumit rinor zotri Paris Guri. I përshëndes gjithashtu edhe kryetarët e ri, të cilët u zgjodhën sot në disa procese shumë të këndshme e të bukura pak më herët, zotri Adem Delia, zonja Shadi Shkodra dhe zotri Qendrim Eleza, ju uroj një rrugëtim të suksesshëm dhe bashkëpunim me ne, do ta keni për krahjen ton të pakursyer. Bashk adbetar, bashk rrugëtues e frymëzuesit më të mëdhej të idealit LDK-s. Për mua është shumë problem që me moshën që e kam të gjej fjalët mjaftueshme që t'ju përshëndes sot. Sepse s'pari për t'hyrë për këtu lart u desh t'kaloj rreth atyre dy flamëve aty poshtë, LDK-s Dardanis dhe të figurës presidentit historik doktor Ibrahim Rugova. Dhe kur kalon andej dhe isha ata flamuj e dëgjon atë hem, e kam fjalën për të dytin jo për të parin, dhe e shat figurën aty poshtë, e kupton që një fjalë rastin këtë foltore nuk është asnjëherë veç fjalë rasti. Është një përgjithësi që nga njerë po friksohem që s'po mundemi mbush këpucë të kësaj përgjithësie. Për ma tepër që kur për ju shoh sot, në rrethin tuaj, unë shoh njerë që kanë dhënë shumë. Kanë dhënë për kushtim, kanë dhënë antarë të familjes, kanë dhënë kohë të çmuar nga familja e tyre. Kanë dhënë gjithçka që kanë pasur për idealin e pashkëputur e pashkundshëm të LDK-s. Kanë dhënë për kushtimin që vetëm idealet më të pastra e qiltra në përboti kanë. E kanë pasur besimin e pakusht dhe kontributin e pakursyer. Në fakt, për një ditë të pavarësisë si kurse kjo e Kosovës, unë juve nuk mund t'ju them urime pa ju thënë faleminderit. Kime më herët që më frymzuan të mendoj për atë se çka duhet flasun sot para josh, si dikush që është e re, që është grua dhe që synon në fund fundit ta ketë një të ardhme politike në Kosovë për përfatësim të idealit të LDK-s në Kosovë. Dhe shpesh bëhet pyetja pse duhet akoma të jetë LDK-ja pishtari kryesori politikës Kosovë. Para se marrë këtu, unë e kam përgatit një fjalim, po krijon do situata që na detyrojnë me improvizu, me dalë jashtë atyre protokolleve e tjera, por për të mirë. Me Sokolin edhe Armendin, kërë kemi fillu punën, para dy viteve kemi pas vështërsit mëdhaj. Një ndër vështërsit ka qenë edhe identifikimi njerëzve me cilët ne do të vazhdojmë punën. Kërë kemë arë të Ramadushë, kemë pas pa probleme. Po, problemi jo të ti, problemi jo të ne, se s'kina vlerësu ashtu si që meriton. Do të thotë, kemi dëgju Ramadushë, përveç se vjen për një familje të mirë, e ka një biografi të mirë, të pastër, familjari mirë, prindi mirë, shoki mirë, punëtorë shumë i mirë, i cilin nga zeroja, ka rritë me përmbush andrën e Zvicrës. Ne marim të thëjmë andrë amerikane, po për thëjmë andrë e Zvicrës. E dhe heqë një kompani fuqishme, ndershëm, me djerës, korekt e tjera, që nuk e haron familjen, humanist, edhe kjo është e njëriu për cënë ne kishim nevojë. Por dikush tha, Ramadushi punon shumë, po pak ka problem me majtë fjalime, me ushpre, e tjera, e tjera. Po ajë që i ka thamë këto, sot Ramadushi e përmbysi. Me plot pasion e kujtoj rolin tuaj edhe në luftën tonë të drejtë çlirimtare. Kur ra kushtrimi në Kosovë, e krisi pushka e lirisë dhe e pavarësisë e komandantit legendar Adem Jasharit, pushka e mbrojtës e pragut të shtëpisë, ju u bët bashkë si gjithëherë. Dhe përveç e ndihmua të dheu, ishit edhe pjesë e betejave bashkë me ne. Ju ishit vetë Sali Çeku, vetë Agim Ramadani, ju ishit
vetë Tahir Zemaj e shumë luftetarë të tjerë. Kjo më asistoj kur merë dhe kjo lista sponsorëve, me pëlqejnë dy gjëra, që ishin kogja shumë dhe që ishin 17, që përkon me datën 17, dhe që ka me bërë nervoz që pëse si kam kërkuar më shumë. Dhe të falendroj për kontributin e tyre në emër të LDK-s Dega Lindore, Emi Agi Gebojdi Teknik, Emi Bau, duar të kisë në gjëri që kanë të në para. Neno GmbH, ju kërkojnë pjesë dhe pëtër në druar, unë po e lizoj kështu si si janë të këtu të rëkne, se po e lizuam shqip pastaj u të fije ma falës. Jo, jo, veqëm që në shokë se skuptorin e usë përthej. Gebojë dira e legungës tonë, dhe më thënë ata që kujtjesë për mirë mbajtë në shtepive, objektet. Mani Gërysk AG, ABZ House Gebojë dhe Teknik GmbH, Alvi Gebojë dhe Teknik GmbH, Tool IMEX AG, KDU House Technik GmbH, CSI IMO GmbH, TOMA Metal Barn, MEGA Isolierung GmbH, Ventalau Demtechnik GmbH, SB Hauswartung GmbH, oh, kokalani pizzeria, Vera Pizzeria Bar, Maregona Kolodi, Qendrim Elezaj, KS AG Insigurans GmbH. Që gjithë juve falemderit në emër të LDK-s dhe juve që keni firmat u shtofshin e oftregat e juve që keni dhënë nga gjepi ju dhe ashtë do të i bere qenë. Kaloj kjo Kosova ime gjatë rrugës për pavarësi. Vite e vitit të tëra, trimat për liri luftuan, ditë të tëra, nënat lutuan. Sa i shtrejt e sa i qmuar është kjo dit, sa ma thrasim Kosova Republik. Ëndra shkullorve, shqiptarve jeti, amaneti atyre që ranë për liri, fjale pavarësi. Yeah.
pak më herë tek rregullat. Unë në fakt i admiroj ushtarakët të cilët jetojnë me rregulla dhe përpiqen nganjëherë të kupjojnë. Në raste të tilla, në bazë të skenarit, nuk devijojnë nga pikat e programit. Por kur vjen një bukuroshë si Rajan Alisufi dhe thot gjaxhi dua të diktoj një poezi, dhe fitohet dhe bëj kompromis dhe mendoj që kanë vepruar mirë apo jo. Atëherë, ta dëgjoj, Rajan. Ta të recitoj për një trim, për gjaxhajin e babit tim, emri ti është Rafet i Sufi, me krinari ke i zemra ka i bushi, trim Rafet i zemër shqipon, e dha jetën për lirin ton, pres pas presi të ta kojtoj, gjaxhin Rafet të shmorin ton. Përshëndet se unë në emën den gjithve, që një të së prezent në rastin e pavarësisë të Kosovës, dhe shpesoj që ta presim edhe shumë vite së bashku kështu. Ju falenderit shumë, unë jem për me knumë me folë ma pak. Sydari, si në kryetari i degës lindore, që të ndaj mirë një oje për komandatën UÇK-s, zotin Anton Quni. Atërë ftoj edhe kryetari në komunës e Vitis, zotin Sokolaliti, si dhe deputetin e Parlamentit të Republikës Kosovës, zotin Armen Zemaj. Që kanë mitur zumbi në një vetë dhe i punë petë. Mure një qarë dhe të përë, po. Kemi kohë. Por me folë, ja po zë notë këj dugazinit. Por me punonë. Pas gjallë. Në fakt, bashkëresht kemi punonë. Bashkëresht ne edhe jo. Ne asë njerë nuk e bojmë në domjen atje edhe këto. Gjysma imi jashtë, gjysma imi mranda, imi një pjesë. Pa qenë bashkë asë njerë se me të plëtë, prandaj falenderojmë për gjithë mund, ju përkullimi dhe në fjallurin tonë edhe të zëtit Quni, edhe të zëtit Zemaj, edhe Timin, tash edhe Dorsës, edhe Tjehunës, edhe Parisit, të gjithve, edhe bashkëpunëtorëve të tjerë që janë qëre, do të takojmë i sonte me Farest, ekzistojmë vetëm një fjalli,
mërgota ju e nështë e shenjtë. Pa mërgotën tënë, pa kontributin e tënë, pa dirën e gjokët, pa dhunën e paros, pa djezën, pa mundin, pa përkrojen, pa ndimin, në ndërtimin e institucionëve, kapaciteteve, edhe para luftës, edhe mas luftës, s'kishme mujtë më arritë atë ku jemi. Natyrisht, në kanë dimu me qëtonë, organizimi mirë që kemi bon, por sëtë, për të përmërësisë, unë i thamë në 2-3 fjali, nëse keni të rrenë përshkak se nuk dëshërëj me dëgjohët sonë të kemi festë, dhe dëshërëni që edhe me program kultur artistik mërë këtu. Pa Odin Themeltori, Ibrahim Rugova, arkitektin e përmërësisë Kosovës, sëtë Kosova nuk do t'ishte. Pa dëshmorët, veteranët, ata që luftuan për Kosovë, pa veprimtorët, pa idealistët, pa LDK-n, Kosova sëtë nuk do t'ishte këtu. Pa miqë tonë ndërkombëtor, pa Zvicrën, pa Bashkimin Evropian, pa raportet speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne nuk do të ishim këtu. Prandaj faleminderit të gjithëve. Urime përmirësia, rrofshi, unë dëgjoj më të mirë gjithmonë. Atëherë për të nderuar këta burra, sa më mirë, unë të ftoja një zonë, zonën Jushaku, e cila do të përshëndes me një fjalë rasti edhe të bëjmë një foto pak më të bukur. Naturisht edhe deputetja mund të pasoj për ta kompletuar fotografi, sepse pasaj të kalëm një pik tjetër me që deputetja ka pasur fjallin e saj, do të donim që ndëronim edhe zonë Lushakën. Të dashur mëngjimtar, gjyshe dhe gjyshër, gra dhe burra, shumë të dashur fëmi. Kjo piktur me fëmit në skenë parës ishte shumë emocionale. Kjo tregon shumë për juve, për ruajtjen e traditave, për ruajtjen e kulturës, edhe mos harrimit asnjëherë të vlerave të dhëut juaj. Për shumë vite ju keni dhënë kontribut të çmuar, kontribut që e ka mbajt dhe e ka bërë shtetin tonë. Unë jam njëra prej tyre, unë jam rritë me 3% që ju e keni pagu për dekada me radhë, andaj më lejoni që t'ju them faleminderit shumë. Edhe dëshmia sot që po e festojmë shtetin tonë, është dëshmi që ju keni dhënë kontribut dhe Kosova është atdheu i juj. Andaj u pafshim për të mira, për festat të tjera, faleminderit shumë. Dua dukite për të gjithë deputetet dhe mysafirët nga Kosova. Shvojzoj një aparatë për në një foto, sepse kemi ansamblin Vatra të cilit i kanë pikat të tyre dhe vunët të tyre. Po, në vazhdim, Zoti Zejmaj. Falenderoj shumë, unë vetëm për falenderoj shumë. Mirë njohet të dollë Parisi, thaj kanë dy qëllime. Një është vlerësim për punën, për bashkëpunimin, po tha, mundet me pasë dhe qëllimin tjetër, tha, mi u qitë juve në penzion, që një pak ma tjetër. E me vazhdu në arinja dhe të kësë. Kështu që, urpe e marë pozitive dhe të parën dhe dyten, po me të vërtet ka qenë knatësi me punu këto muajt e fundit me juve. Gjithve, emër për emër, veç për veç, kështu personalisht ju falenderoj shumë, edhe besoj që do të vazhdojmë tutje deri në synimet tona që e kem edhe përgjësi, po dhe dëshirë dhe vullnet, LDK-n të vendosin të parën, e duke vendos LDK-n të parën, ne besojmë fuqishëm që është një interes të Kosovës edhe gjithë shqiptarve ku të qenë. Ju falenderojmë nga zemra gjithë ata që ka punu që 34 vjetë për LDK-n, për Kosovën, edhe për shqiptarën ku të që janë. Falenderit gjithë mund, juve, gjenerata të reja, por edhe organizime që e mojnë frymen shqiptare, e mojnë traditën, e mojnë kulturën, edukimin për brezat e rinë edhe në aspektin kombëtar, edhe të ruajtjes së gjuhës shqipe, edhe të vlerave që i kanë trashëguar të rinjët nga vavallorët e tyre. Zoti ju bekoft e shumë falënderoj. Parisi, cili është? Okay. Ta shohim ta krim Parisin, pastaj Berlinin, bashkë tonë dhe mbaroj puna. Faleminderit shumë.
doar sa fac masletit se ca e po rane ma zurde si i fundet edhe ma skrejt këtune figurave se cila ma eminente se tjetra që foli un kalon shumë pak fjoll po nësot jem shumë i lumëtën që me ndoha me juve një lajmë shumë pozitiv që e kem themelu edhe forumin e linis këtu kështu që bashkaresht kemi punu edhe juftoj krejt juve që me na u bashkan gjit me na animu bashk po gjithmon me komandantin, me Armendin, me Jehonën, me Dorsën, me Sokolin, që ka një kontribut shumë madhë asë njëherë, mu penzionu për këndrazi me qenë shambull për njëve që shë kam funksionu në ku shumë të fështira, faleminderit shumë. Në male, ti nuk je veç ibra i ugrugovës që kthehesh në bronë, je engjëll urtësie me shtrëngatas që drit i bën atë dheut. Ky burri nuk e din që unë e di. Si që shikoni këtë bukuroshin që nuk dit plakët, sot ka mbushur 72, po? Bravo! Atëherë, rrimi pak në këmpë, se afrimi do në ndimoj. Jete akë ndonë, jo pëse jam lokalist që e kam nga ana ime, por sepse e mëriton qdo respekt. Falenderoj përfaqësuesit e degës së Tyrihut që më dhanë informacionin që po t'ja them sot festojnë ditëlindjen.
dhe deshëm që ta aprogzojmë ashtu si që meriton një burë me plët respekt. Dashur bashkombës, pjesa zyrtare e manifestimit të sotëm që është organizuar nga Dega Lindore Lidhjes Demokratike këtu në Zvicër, ka përfunduar, që ka do të thotë që nuk ka përfunduar programi muzikor dhe muzika që do jetë pastaj në komandën e Afrim Aliut dhe Demir Bashës. Unë personalisht ju falenderoj për durimin tuaj, për respektin tuaj, një falendrim të veçantë edhe për Zotin Rama, sekretarin, që për një bashkëpunim shumë njerëzor, për Zotin Sylaj, për Zotin Emini, kryetarin, dhe të gjithë juve shëndetet e mira dhe urime pavarësinë e Republikës së Kosovës. Mirëpafshim nga ana ime e gjithë të mira, suksese të jafrit. Yeah.